Në vazhdim do të lidhe me kolegun ton Bari Cani, cili nga Deutsche Welle na pret tani. Mirë mëngjesi, guten morgen, Bari. Mirë mëngjesi, Bari. Mirë mëngjesi, guten morgen, përshëndetje nga Boni. Përshëndetje, Bari. A ka nevojë me t'i uru syzet, se po është dje në rrjetet sociale, që i kishe postu. A e pranon? Ka ardhur koha që të shohim pak më kthjellët edhe botën, kështu që mirë. E vërtet po. Bravo. Mirë, po pëlqen. Mirë, Bari, në fakt po flasim sot për një temë që është e turbull pak, po besoj që na e kthjellën. Tash me informacionin që ne këto ditë pranë në Berlin. Do të përpiqemi ta kthjellojmë pak. Le të përpiqemi. Është bëjtu një konferencë shumë interesante pranë në përgatitje të procesit të Berlinit, edhe çfarë u tha dhe sa reale janë gjasat edhe kërcënimet realisht që bën se Kosova mund të përjashtohet nga ky proces. Pas ka të përgjithë pyetje shumë të rënda për mëngjes, agron për të filluar. Të nevojshme për atë fillim. Pikërisht, vërtet pas ka nevojë për këtë fillim. Si mundësi teorike ekziston që Kosova të përjashtohet nga procesi i Berlinit dhe kjo është thënë përfaqësuesi i qeverisë gjermane për dialogun Manuel Saracin e ka formuluar madje këtë edhe si një rrezik real, por unë shpresoj shumë se kjo nuk do të ndodhë sepse përjashtimi i Kosovës nga procesi i Berlinit mund të ketë pasoja vërtet shumë të rënda, jo vetëm për ekonominë, por edhe për politikën dhe pozitën e Kosovës. Për ata që eventualisht nuk e dinë ose kanë harruar të them se pala gjermane ka kërkuar që Kosova të respektojë parimet bazë të CEFTA-s për tregtinë e lirë dhe të gjejë ndonjë zgjidhje për futjen edhe të mallrave serbe në Kosovë. Tregtia e lirë dhe qarkullimi i lirë i mallrave janë një prej parimeve bazë të CEFTA-s. Në Berlin planifikohet që në 10 vjetorin e samitit të Berlinit, që mbahet pra me 14 tetor, të nënshkruhet edhe një marrëveshje e posaçme për bashkëpunimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, ku natyrisht bën pjesë dhe duhet të bëj pjesë edhe Kosova. Bare, edhe njerë, sa është reale që edhe sa ka mundësi që Kosova të përjashtohet nga procesi i Berlinit, pasi që i ke syzat unë agrune endë si kem. Mendon që i përgjigjës. Pas këni vendosur sot vetëm pyti. Pas këni vendosur sot vetëm përgjigje konkrete. Jo, në letë e kime mu. Hajde me të finë. Po e... Jo, jo, tregona. Po e shohë që po e nësistëni. Ja, e pa tjetër. Kjo mundësi teorike pra dhe praktike ekziston, të jemi më të qartë, ndaj paralajmërimet e Gjermanisë duhet të kuptohen seriozisht, Delfin. Por realisht, besoj dhe jam shumë i bindur që Gjermania dhe Kosova do të gjejë një zgjidhje të pranueshme që kjo të mos ndodhë. Pra, realisht dhe praktikisht ekziston, por unë jam i bindur që nuk do të ndodhë. Gjermania nuk është e interesuar që Kosova të mbetet jashtë proceseve rajonale, sepse Gjermania është një prej sponsorve dhe partnerve më të fuqishëm të Kosovës. Në dokumentet që po përgatiten për këtë samit, bën pjesë edhe Kosova, pra nuk është përjashtuar nga përgatitjet në asnjë mënyrë deri tani, por edhe qeveria e Kosovës duhet të kuptoj seriozisht kërkesat e partnerve perëndimor në radhë të parë të Gjermanisë dhe të vendeve të tjera të kuintës dhe të punoj së bashku me to për zgjidhjen e problemeve ekzistuese. Se si do të zgjidhen ato probleme, unë natyrisht nuk mund të them, sepse është detyrë e qeverisë, por mendoj se përjashtimin e Kosovës nuk e do askush në Gjermani, përveç forcave radikale të djathta dhe të majta, kuptohet që janë kundër pavarësisë së Kosovës. E Bari, te kjo pjesë duhet me undar pak më shumë se e përmendë edhe vetë që vërtet Gjermania është një primëshme më të mëdhej të Kosovës dhe këtë e ka dëshmuar gjithmonë përgjatë historisë, por edhe në këtë periudhën e pas luftës. Realisht, ka pra forca politike në Gjermani që janë kundër pavarësisë e Kosovës. A mundemi me undar edhe me diskutu pak? Cilat janë ato forca edhe pse kanë këtë qëndrim? Agron, kjo është një pyetje vërtet shumë me vend dhe po më vjen mirë që e bëre, sepse në opinionin shqiptar, por edhe në mesin e mërgjimtarve tanë këtu në Gjermani, ekziston një problem shumë serios, që disa prej tyre mbështesin partitë që premtojnë zgjidhje të shpejta dhe të lehta të partitë populiste, pra duke mos menduar fare më thellë se cilat janë qëndrimet e tyre për shqiptarët dhe për Kosovën. Ndaj, duhet të në shumë qarë dhe shumë troqë, që e majta dhe në veçanti e djathta radikale, pra Alternativa për Gjermaninë, e njohur shkurt si AFD, janë kundër pavarësisë së Kosovës dhe e trajtojnë Kosovën si pjesë të Serbisë, e që shumë kush nuk e sheh, nuk e di apo nuk do ta di.
Mos harojnë pra që edhe e majta e Sara Wagenknecht dhe në veçanti AFD-ja janë duke u forcuar shumë kohët e fundit në veçanti në pjesët lindore të vendit. Në tre landet lindore, ku janë bajtur zgjedhjet kohët e fundit dhe ku kemi raportuar këtu, AFD-ja ka fituar mes 29-33%. Ndërsa, Unioni BSV, pra i Sara Wagenknecht, rreth 12-14% të votave, që vërtet është shumë. Kemi pra një forcim të të djathtës dhe të majtës në veçanti në lindje, por edhe në pjesë të tjera të vendit, ndaj edhe qeveria dhe institucionet e Kosovës duhet të kuptojnë seriozitetin e momentit dhe të bashkëpunojnë me partnerët dashamirës, si që janë SPD-ja, ekologjistët, liberalit dhe natyrisht Unioni CDU-CSU, që për momentin është i pari pra në sondazhe, për në zgjedhjet kualifikuese e ardhshme, pra është fjala, dhe me këto parti të zgjedhin problemet ekzistuese. Pra edhe njerë, bari në tullaj konkretisht se më paska tek me ditë kështu qartë. Cili është kushti që kërkon palja Gjermane për mos përjashtimin e Kosovës nga procesi i CEFTA-s dhe samiti i Berlinit po ashtu? Këtë kusht e ka formuluar shumë qartë i dërguar i Gjerman Manuel Saracin e ai për media tuaja ka thënë se Kosova duhet të heqë blokadën aktuale ndaj produkteve serbe e cila është shkelje e parimeve të CEFTA-s. Nuk e di si ta them konkretisht, por kështu e ka formuluar ai. Saracin ka deklaruar në shtator se nëse Kosova nuk e gjen ndonjë zgjidhje për këtë problem, mund të përjashtohet nga procesi i Berlinit, e procesi i Berlinit bëhet me 14 tetor, pra është 10 vjetor i procesit të Berlinit. Ndërsa, Ministri i Ekonomisë Robert Habeck në pyetjen tonë, pra në pyetjen e Deutsche Welles këtë ditë, nuk u përgjigj sakt nëse Kosova do të përjashtohet, por tha se është thelpsore të mbahen bashk shtetet e Ballkanit Perëndimor dhe Kosova është në qendër të këtij rajoni. Interesi i përbashkët është zhvillimi i një rajoni të integruar dhe për këtë po punojnë tani të gjithë. Pra, por fakti është që edhe në takimin e ministrave që është mbajtur të martën me 24 shtator 2024 në Berlin është biseduar për të gjitha mundësitë, pra edhe për raportet mes Kosovës dhe Serbisë. Habeck tha se ata po përpiqen të gjejnë pra një kompromis që të mundësoj përmbylljen e marrëveshjes për bashkëpunim rajonal, sepse rajoni është shumë e rëndësishme për Ballkanin Perëndimor, por për Evropën në përgjithësi. Por BE-ja dhe vota demokratike duan që të ketë një rajon pa konflikte dhe të gatshëm për bashkëpunim. Mirë, bari, sigurisht do negociata për pjesëmarrjen e Kosovës, me siguri do t'i përcjellim me shumë vëmendje, pa tjetër edhe në programin e mëngjesit edhe në edicionit tona të tjera, por na thuaj edhe një diçka tjetër, një ngjarje shumë e rëndësishme këto ditë bëhet në Berlin në fillim të muajit tashëm, të javës që vjen, apo jo, sepse u ofrua dhe muaj tetor, do të bëhet pra një festival i gastronomëve nga Kosova, Shqipëria edhe Maqedonia e Veriut, edhe sigurisht aty pritet me qenë edhe shumë mërgjimtar tonë, ishte edhe kryeministri shqiptar, edhe Edi Rama, pra kryeministri i Kosovës, më së pari në agjendë Albin Kurti, presidenti Avjosa Osmani, ministri federal i bujqësisë së Gjermanisë, edhe vërtet një numër i madh i personaliteteve të rëndësishme atje, por ka edhe shumë mërgjimtar patjetër. Pra, e di që kemi qenë edhe ti aty, normalisht je pjesë e festivalit. Tregon për çfarë festivali bëhet fjalë konkretisht edhe si janë pritjet për këtë edicion? Po vjen mirë që pas keni lënë pak një temë më relaksuese për fund. Është më vërtet agron që edhe unë jam duke ndihmuar personalisht organizimin e këtij festivali të gastronomëve, sepse kjo është hera e parë që në Gjermani prezantohet në një formë të tillë, pra kuzhina, kultura dhe në përgjithësi gastronomia shqiptare. Në hapjet e festivalit do të jenë, siç e the edhe ti, presidenti Avjosa Osmani, kryeministri Edi Rama, ministri i Gjermanisë së Ekonomisë Cem Özdemir, përfaqësuesit nga Maqedonia e Veriut dhe shumë vende e personalitete të tjera të njohura nga Mërgata, por të mos harrojmë edhe Luginën dhe Malin e Zi. Kur them nga Mërgata, nuk mendoj vetëm nga Gjermania Agron, por nga të gjithë Europa e deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka qenë planifikuar të vijë edhe kryeministri Kurti, me sa diu negociatat po vazhdojnë, por nuk e di sakt nëse e ka konfirmuar përfundimisht, por qëllimi është pra që të vijë. Qëllimi është prezantimi sa më i mirë dhe i denjë i gastronomisë shqiptare në Berlin, por edhe vendosja e lidhjeve mes afaristëve nga vendet tona të origjinës dhe me ata nga Mërgata, sepse këtu ka vërtet kapacitete të mëdha. Ndërsa
Mua personalisht më intereson shumë të di më shumë pra se cilat janë projektet për investimet e mërgatës në vendlindje tona, sepse gjithmonë po na thoni që po dërgojmë vetëm remitenca, po dërgojmë para, po i shpenzojmë në familje tona, ndërsa unë jam interesuar shumë që ta di se ku është e interesuar të investoj mërgata, por edhe për jam interesuar shumë të di edhe për plasimin më shumë të shitjeve dhe shitjen e produkteve nga Kosova në Perëndim, në veçantë në Gjermani. Ndaj, edhe unë me siguri që do të shkoj në këtë festival dhe do të drejtoj një prej paneleve pikrisht për këto investime dhe shitjen e produkteve nga vendlindjet tona, kushtuar pra këtyre çështjeve që më interesojnë, besoj se interesojnë edhe shikuesit tan, ndërsa në për ata që duan të marrin pjesë, të them konkretisht pra që festivali do të mbahet me 2 dhe me 3 tetor në Berlin Halle, kështu quhet pra Berlin Halle në Berlin, që janë të interesuar të shijojnë pak produkte nga vendinja, me siguri që janë të mirë se ardhur të gjithë. Mirë, po besoj sot një javë edhe mund të flasim diçka, po jo edhe pak për panajirin, për këtë ngjarje që vërtet është jashtëzakonisht e rëndësishme festival realisht i gastronomisë, por jo vetëm gastronomisë, edhe i plot elementeve të tjera për cilëse që janë jashtëzakonisht rëndësishme edhe këto tema që kam i prodhu festivali sigurisht. Po besoj që me qenë produktiv. Mirë, bari, falimderit shumë. Me interes është agron, definitivisht që të vendosen lidhjet pra mes prodhuesve në vendet tona të origjinës, unë e praktikoj të them, pra jo vetëm në Kosovë, por edhe Shqipëri, Maqedoninë, Veriut e tjerë e tjerë, me mërgatën dhe që të shfrytëzohen kapacitetet që kanë njëra dhe tjetra palë, sepse besoj shumë që ka kapacitetet të shumë tasi për investime në vendindje, ashtu edhe për plasimin e prodhimeve të prodhuesve tanë atje në vendet tjera, është me interes për ekonominë e Kosovës, është me interes për ekonominë e gjitha vendeve, prandaj shpresoj shumë se do të shfrytëzohet kjo rastimi. Falënderit, ishte knasin atërisht si gjithmonë.